për të na informuar, na trego më në detaje se çfarë ka ndodhur pas ditën e sotme në Shkodër. Në fakt, viktimat janë tre. Një nga të plagosurit përpara 40 minutash humbi jetën, edhe pas ndërhyrjes kirurgikale, nuk mundi dot t'i mbijetoj plagëve të rënda të marra pasi kishte një plumb në kokë. Më rikthehemi pastaj tek ngjarja sa për saktësim, kjo ishte në fillim. Rikthehemi tek ngjarja e cila ka ndodhur rreth orës 4 pas dite, ku disa persona të armatosur ende nuk është përcaktuar numri i tyre i sakt, pavarësisht se armët që kanë marrë pjesë në vrasje kanë qenë vetëm 2 Kalashnikov. Gjithsesi, policia nuk ka arritur dot ende të thotë se sa persona kanë qenë në këtë atentat. Normalisht që shënjestra ka qenë, shënjestra mund kënë qenë të dy viktimat e automjetit, si lisi, ashtu edhe bushati. Kjo për një arsye, sepse njëri prej tyre ishte shënjestre një atentati që në datën 10 tetor të këti viti, dy persona me motociklet në mes të Shkodrës, në një nga zonat më të populluara, siç mund të jetë katedralja, siç mund të jetë pedonalia atje, pistoleta në momentin që do të godiste mbi shënjestrën, pistoleta ngeci dhe nuk arriti dot ta realizonte këtë ekzekutim. Dhe me sa duket e ka realizuar 20 ditë më vonë. Policia çuditërisht, edhe pse e mori këtë si kallëzim, qoftë nga Bushati, qoftë nga jati i tij, i cili është një person publik dhe me përgjegjësi politike në qytetin e Shkodrës, nuk arriti dot ta parandalonte. Kjo ishte një ndër prandaj në Shqipëri është duke u diskutuar dhe duke etiketuar si një vrasje të paralajmëruar. Nuk do të mundej të ndodhte brenda kaq pak ditësh kur policia nuk mori asnjë mas dhe nuk e bëri hetimin e plot se kush ishin atentatorët e personit në fjalë. E me sa duket kanë arritur të bëjnë ta bëjnë mes ditën e sotme. Pra, Sokol, bëhet fjalë për një histori të njohur në Shkodër, a mund të na tregoni çka konkretisht i ka sjellë në armiqësi këta persona me të dyshuarit, nëse dihet edhe me kën janë në armiqësi dhe për çfarë arsyesh? Shikoj, që në momentin që ndodhi vrasja, që të gjithë e çuan vëmendjen e tyre tek Fisi Bajri, pjesa më e madhe të cilëve sot ndodhen të arrestuar për vepra të tjera penale. Përplasja ka nisur më herët që në vitin 97, por pa ndonjë ka qenë një përplasje midis të gjitha e cila ka nisur më së shumti përbindjet e tyre politike dhe janë në derivate të kundërta me njëri tjetrin, por edhe për disa biznese në zonë. E bëhet fjalë për më së shumti, bëhet fjalë për lojrat e fatit. Por ky konflikt është zgjeruar më pas gjithmonë me ekzekutime që nuk lidhjen me gjakun e afërt të dy personave, të dy fisëve. Pra, ajo që po përpiqem të them është që kjo është vrasja e parë, edhe pse numërohen shumë viktima midis dy grupeve, por kjo është vrasja e parë që lidhet drejt për drejt me familjet të cilat janë në konflikt prej vitesh. Nuk ishin vrarë kur, kanë vrarë persona miq të afërm, shok, të cilët mund të ishin në grupe kriminale, por asnjëherë nuk kishin qelluar drejt për drejt në një nga antarët e brenda dhe brenda gjakut, pra njerëzit e afërm të familjes. Edhe në Sokol, të lutem na thuaj për hir të korrektësisë, edhe viktima e treta bëhet fjalë, do të thotë për personin i cili ishte në makinën e cila ishte ca ke këtij atentati apo këmbësori tjetër i cili ishte pjesë e këtij, ishte shënjestër e atentatit. E që policia ende nuk ka dalë në një përfundim, por unë mendoj që pikërisht prej tij përderisa u bë edhe një tentativë vrasjeje në datën 10 tetor të këtij viti, pra 20 ditë më parë eksaktësisht, mendoj që pikërisht ai ishte edhe personi i cili mund të ketë qenë në shënjestër, por kjo është një bindje ime personale duke u nisur nga mënyra se si kanë perceptuar gjërat me shumë pak ditë, por ende nuk kemi një version zyrtar të policisë. Ky është një mendim i imi. Edhe për një fakt tjetër,
zona ku ata janë ekzekutuar është zona pikërisht ku banon edhe lagja, ku kam ndikimin e madh familia me cilën ata lidhen në konflikt, pra me familjen Bajri. E kjo qëndron fakti gjithashtu që në këtë zonë ka një kontroll jo shumë të shtuar nga organet e rendit? Shiko, Shkodra është qyteti me më shumë kriminalitet në Shqipëri. Shkodra është qyteti me më shumë vrasje në Shqipëri. Në Shkodrë policia nuk bën asgjë. Shkodra është një... Në Shkodrë po thoni policia nuk bën asgjë? Asgjë. Ka dy dekada që është kështu. Nuk ka. Shkodra nuk ka pasur kur rem. Asë siguri publike. Në Shkodrë nuk ka një dhe dy organizata kriminale. Në Shkodrë ka shumë. Ndërkaq është raportuar, e kemi lezuar mediat në Shqipëri, duke thënë se ka pasur një mori vrasjesh, atentatësh për shkak të kësaj armiqësie. Ka shifra deri tash pse dhe sa ka ndodhur të tilla? Shiko, ajo që thash në fillim është që midis personave të familjeve, pra gjaku i afërm, nuk është vrarë asnjë. Kjo është vrasja e parë. Të afërm dhe njerëz që i kanë ndihmuar kanë qenë shumë të vrarë. Tani si mund ta them, po ti marim këto, shkon afërsisht 15 apo 20 persona. Por miku të ngushtë, po themi, një prej miqve më të ngushtë të familjes Bajri, një boksieri, i vran edhe babajnë edhe xhaxhajnë në një atentat të para 6 apo 7 viteve. Ndërkohë që në atë kohë ai ishte në burg i akuzuar si pjesëtar i organizatës kriminale Bajri. Në ndërkohë, a kanë arritur ende pra që organet e rendit të dyshuarit të evidentojnë në këtë rast dhe a ka pika të shtuara kontrolli, nëse mund të themi kështu, për t'i kapur këta personat të cilët janë të përfshirë në këtë atentat? As bëhet fjalë. Po t'ishte në një qytet tjetër edhe do bindesha që mund të arrinin ndonjë rezultat. Po, për të marrë masa, forcat speciale në NEA, forcat të cilat ne kemi vërtet të specializuara dhe janë ndër më të mirat, jo vetëm në Shqipëri absolute, që në Shqipëri janë më të mirat, por janë një forcë elitë pothuajse europiane. Ata janë dërguar me shpejtësi në Shkodër, por kanë përshtypjen për të dhënë një qetësi publikut i cili është i trënditur atje për këtë vrasje, sepse ajo ka ndodhur në mesditë, në një zonë me shumë kalimtar, ashtu siç edhe ju e njoftuat që dy prej tyre, njëri prej tyre vdisht në vendngjarje e tjetri po lufton me jetën. Ishte një çift rreth jo i moshuar, por në mesmosh, të cilët ishin në një motociklet, por që nuk janë qelluar nga atentatorët, por nga humbja e kontrollit të makinës, e cila ishte në shënjestrën e plumbave, e ka goditur motorin dhe e ka përplasur në një nga barierat me mur që ka kjo rrugë, dhe gruaja ka humbur me një herë jetën në vend nga përplasja e fort, ndërsa bashkëshorti i saj është ende në një operacion dhe shpresoj që mundet të jetoj. Uron, pra, Sokol, të falem deri shumë për këtë paracitje të drejt për drejt në Kompas dhe gjitha këto